Partia Demokratike është në momentin e vetë legjitim dhe misionar të i përgjigjet më shumë se sa kokë më kokë. Po një gjë është e qartë, që propagandës nuk i përgjigjet dhe të me heshtje. Dhe kushdo që kërkon të kompleksoj këdo, që thot të vërtetën, nuk e bëndot sidomos me personin tim. Përsa kohë që unë bëj atë që jam e detyruar në kuptimin e detyrës dhe misionit, por edhe personale, unë besoj fort komunikimin e një, që e vetëm e mënyrë për të ndryquar mundit e njerëzve në një vënd në të cilin shqiptarët nuk kanë fuqi, Sonil, nuk kanë fuqi të kujtojnë dramat e jetës. Sepse që përdit shmija të këne është një sulm lajmesh, informacionesh negative. Qka do të thotë që për të ngritur forcën e vetme që ka sot në Shqipëri, që është opinioni, mëndja, vëmëndja dhe forca e shqiptarve, ne duhet të bëjmë ato të mos harrojnë. E vetëmja mënyrë për të mos harruar ishte ajo që gjeta unë. Për një, jo e vetëmja, por një nga më të mirët është ta rikthesh dhe njërë ngjarjen dhe ta thuash nga fillimi, ku ka nisur. Se neve na duket sikur është një grua e cila thjeshtësisht po ankohet. Ajo ishte familja simbol. E marrë nga Edi Rama, e përdorur në media, e vendosur një fëmijë 11 vjeçar dhe një tjetër po aq në shtratin e spitalit, të cilit i premtoi bota e dytë e re, duke i thënë që do të marrë edhe tek Zaho nëse nuk akomodoheni si duhet, dhe një nën e cila dëgjon pas X muajsh, një grua plotësisht jashtë bote, sepse ishte në traumë. Unë kur kam dëgjuar intervistën e saj, ajo thot, unë nëse nuk do të më kishtë mbajtur djali vogull me idenë që janë gjallë, unë do kisha hequr tubat vetës.